Lulzim Basha ka njoftuar sot kryesin e Kuvendit në lidhje me listën për bërset e deputetëve të saj. Në listën e përditësuar vjet re mungesa e 11 deputetëve të cilët janë përjashtuar nga kryesia që me vendimin e marr me 20 qershor, Shkresa e depozituar tashmë në Kuvend e njofton këtë të fundit se grupi parlamentar i Partisë Demokratike tashmë do të ketë vetëm 24 deputet. Dokumenti në emër të grupit parlamentar është firmosur nga Lulzim Basha. Ai që vlen për të sqaruar është fakti se aty nuk janë deputetët që janë përjashtuar më parë, pasi janë bashkuar Sali Berishës dhe nuk njohin as vendimet as strukturat e saj. Vendimi për përjashtim është marrë në fillim të vitit 2022 dhe është reflektuar edhe në qershor të vitit 2023, të cilët nuk figurojnë më si anëtar të kryesisë për shkak të funksioneve si deputet. Ndonse është lajmëruar sot vendimi i përjashtimit të 11 deputetëve është marrë kohë më parë dhe kjo është pas qyruar prej ditësh në faqen zyrtare të Partisë Demokratike, ku në kategorinë e grupit parlamentar sot ai përbëhet nga 30 deputet. Deputetët e përjashtuar nga grupi parlamentar nga Basha, Greta Bardeli, Ina Zhupa, Isuf Çela, Aslan Dujani, Bujar Leskaj, Edi Paloka, Kastriot Piroli, Lindita Metaliaj, Ludovik Hasanaj, Sorina Koti dhe Tomora Lizoti, që prej nisjes së konfliktit brenda Partisë Demokratike nga grupi Partisë Demokratike janë përjashtuar gjithsej 20 deputetë.